Përshëndetje. Tani për të gjithë krijuesit e meetingut, do të tregojmë procedurën se si të krijohet një meeting pa pasur nevojë që të kyçim me username dhe password. Spori klikojmë në Zoom. Pastaj sign in. E shënojmë email adresën me të cilën jemi të regjistruar në Zoom. Po ashtu e shënojmë edhe passwordin. Do të kishna me një mënyrë pak më shpejt. Pasi që është hap aplikacioni on Zoom, nëse klikojmë drejt për së drejti në New Meeting, atëherë takimi jonë do të kryohet me anë të URL-s dhe një password. Do më thonë me link dhe me password. Për të jeshur këto dilema, klikojmë të New Meeting të rubrika me shenjë këtu, pastaj e shtypëm vetëm Use My Personal ID Meeting, dërsa të parën e largojmë. E bëjmë me tik vetëm pjesën e dytë. Dhe tani e krijojmë meetingun. Ata të cilët dëshirojnë të konektohen në faqen tonë, janë të obliguar të shkruajnë vetëm numrin e ID-s tonë paraprake të cilën ne e keshme. Rast konkret. Kjo është ID-ja me të cilën mund të lidheni në linkun tim. Faleminderit. Për çdo paqartësi mund të na shkruani në subscribe.